Edhe Ilir Beqja nuk ka shanse që ta ratisët, mendoj unë. Por dhe ai është mas arresti, arrest me burg. Pra, përballja që bën... Për një çështje faturash. S'ka rëndsi. Për atë është. Po, për atë është, për çështjen e faturave, por... Po të gjithë të tjerë me radhë, kryetarë dhe bashkive, të tjerë me radhë. Po thelbi është ky që ka një përballje mes prokurorit dhe avokatit përballë gjyqtarëve. Dhe me sa duket, prokurorët kanë arritur ta bindin gjykatën, me gjithë argumentet dhe faktet dhe provat që ata kanë, që ne i dim dhe si dim, që Ilir Meta duhet jetë në atë regjim, dhe jo në detyrim paraqitje. Ndryshe nga zonja kryemadhi, ndryshe nga tjetëri e tjetëri. Thënë këtë, kjo është një debat shterb që ne nuk e gjejmë dot fundin. Në qoftë se nisemi nga premisa pastaj që kjo është drejtësi e kapur nga Rama, që i thot Dumanit, fut në burg këtë, fut atë, këtu s'ka debat. Ky është varianti që mbron Arionin. Ktu s'ka debat. Çfarë debati bën me? Çfarë debati? Nuk them është nga Rama, jo. Çfarë debati? Ka pjesën vetë në SPAK. Jo, mi mirë, po them, çfarë debati kam unë me këtë do që mendon që Rama i ka dhënë urdhër Dumanit ta mbaj Metën burg. S'ka debat. S'kam këtë. Ky është një debat shterb, ku nuk kam çfarë të them. Jo, dakor, po unë them që Ilir Beqja është kokë turku aty sepse Ilir Beqja duhet ishte në burg për sterilizimin. Se prish provat, jo për 500 eurë, jo për jo bëjnë mu. Prit, kurse Meta të thash dy arsyet e mia, një që është, janë ndërkombëtarët, janë amerikanët që duan të përrocojnë planin e tyre që drejtësia po funksionon. Kjo është analizë. Analizë me fakte. Po këto si dio Spaku, Spaku kur dëgjon këto qesh. Po pra po, është me plotësisht. Ska lidhje fare Spaku me këto. Por që është një analizë që ka disa argumenta, si që ka dhe kundra argumenta. Unë mendoj të kundrë, unë mendoj që për shpirt, Edi Rama, Ilir Beqja nuk e qonë të asë për i kile fasule atje, dhe jo për 10.000 euro, për mua. Dakon gjithashtu, tjetrin e këshume ratë. Dhe po tjetë puna... Dako, është më qështje. Po tjetë puna për së të rizimin. Dako, është më qështje. Është dënuar, më. Është qështje, më. Si është çështja? Ka kosto Rama nga Dako? Po sigurisht më. Po çfarë flet? Po sigurisht që ka më. Ka nga të gjithë ka kosto, dikush më pak. Mbaroj s'ka gjë se të them. Mfal, edhe Beqja. Mfal, edhe Beqja që ne mund të themi Arion që nuk ka një valencë madhe politike. Pra ti zotëri, di që me Gonigali nuk e tohet apo jo? Është shoku i gusht dhe njeriu më i afërt i Rama. O Floger, dosja me Gonigal që mjafton të marrësh dosjen në Amerikë. Nuk e tohet. Po flasim për Ilirin sot. Kur të vijë ajo me Gonigalin, llafosemi prapë. Jam komplet i zhgënjur nga SPAK. Po totalisht. Ka shkuar dhe ka bllokuar dy shtëpi në kodër diellit, dy apartamente. Kot. Ndërkohë që ka një vil me 2000 metër oborr, me palma që kanë ardhur me helikopter, me një reportazh që unë një pjesë, një minutë që e kam këtu, po kamera nuk e kap dot, se e kanë zhdukur, kur shkonte Sonila Meçë dhe hapej me nderesh, jo, ajo kryemadhi me po jo, ai është kashëllëk Alban. Jo, s'ka fare. Jo, me 11 tualetet. Domethënë, 11 tualet, tualetet e dedikuar për macën, një lloj divani atje se vazhdon video këtu, një lloj divani atje që kushtonte 20 e kusur mijë euro. I thoshte Monika, më nuk i po i them unë. Pra ajo mburrej, bënte kashëllëk shqiptarëve. Edhe i bëri me rrok të gjitha ato. Se shije dhe oborri 2000 metra, shtëpia 317 metra, mobilimi që tha avokati çfarë, por që Arioni e relativizoi të marrësh jo pllakat, se nuk ka për të shkuar njëri pllakat. Po çan këto po, mobil. Ato. Ore, mora, a ktheni komunizëm ama jo, se ktheni komunizëm. Mos ose nuk diet, nuk diet, mos mbaj mua bëdin. Një shtëpi, o Arion, fare debat, Arion është ligjor, është komuniste për ju. Po them atë, të lutem, po them këtë që nëse ti blen një shtëpi të mobiluar, e blen 100.000 euro, nëse ti të pa mobiluar e bëjë 70.000. O zotri, mos bëj gjyqe popullore dhe mos bëj... Nuk jam në atë limë, jo, mos më keq kuptot tani. Që ti edhe shkot ka popullisit, popullit do taj më keq me këtë drejtësi. Mos më keq kuptot, jam ajo shkollu, jo. Jo, ajo shkollu po dërë. Nuk jam ajo shkollu, po tem tjetër gjë, jo. Unë po them tjetër farë, unë po them tjetër gjë. E toje dënoje. Po them, ligjë ishi barabar. Jam i zgënjur nga SPAK, ose lutë më gjë. Jam i zgënjur nga SPAK. Nuk drejtësia me vrull revolucionarë. Me zhvatje. Se do vesh atje ku ka qenë ai, e kupton? E ke pas sistemi po la kalon ai. Lëre sistemi. Po për emeri. Po, ashtu është, ashtu. Po, drejtë ke. E bën çfarë thoj? Të gjithë në burg. Po, kulakët në burg. Po, të zbatosh ligjin, edhe po mos vije dhe e po mos bësh korrupsion. Ti ligj jeni kështu. Edhe po mos bësh korrupsion. Çfarë ligj ke ti në ligjin? Çfarë ligj ke ti në ligjin? Ta mbaroj. Kurse vjen disa mundi juve jeni demokratë. Atë vjedhje me demokratikë. Atë vjedhje se do të çoj atje ku e dënuar një herë.
Po më lirë, po lirë. Atë vjedhjen me mua. Po mirë, më mirë, rregull. Ti do të jetë atje ku ta kanë ndhur atje me dënim, ha? Jo, e ke gabim. E ke gabim. Ti mbron. Ti mbron një gjë të mbrojë se po edhe ke drejtë mbrosh. Ke drejtë mbrosh. Mos më drejto mua fare. Ti mbron, atë gjë po ti mos më drejto fare mua. Po ti pse më drejtoje mua? Mua, me mua s'ke pun fare, mos më drejto. Jo, jo, jeni në tavolinë tani debati bëhet me gjithë. Ti po drejtohesh mua. E mbani, mbani debatin me etik tani. Unë kam debat me Flogën një minutë. Po mirë, mirë tani. Në tavolinën e katërt bëri debat katër. E mbaroi që tani thurëm shumë. Unë merr jo, në avokat. Ti interesi. Toni, ti vjen këtu me konflikt interesi. Konflikt interesi me kolegën e tij. Ti kolegë nash, je i lidhur me Ilir Metën. Je i lidhur me Zabelliu. Tani, jo, tani. Do mos do të lidhni. O, ai vjen më të lutem. Lëra i vjen mbron ata. Ai pakohet prej tyre. Po ti ikën ora dhe vetëm po si me emision. Ti s'e mund të lutem. Tani mos e. Ti bën të njëjtin gjë që bëri Ilir Meta me mua në intimidim. Thot ai thot është dënuar një herë thot vetë që kanë dënuar unë, jo për turpin e tij. Edhe thot ka bërë kallëzim kundër meje dhe nga ana tjetër e pranon vetë atë krimin. E pranon ty që vjen aty ku mund të punoj të fare na si ti o këllir. Ti e këllir dhe zgjy. Po e ka Arion. Kush ja ti që më bën këtë botë? Na na shikoj shqiptar. Ka mu faj ti vini. Se kush është këllir na shikoj shqiptar. Edhe merr hidhu ti vetë shiko, vetë komentet e sot me shiko ti. Po ju skeni tu. Avokat. U bëjmë fërtele u bëm populli, gjenu ku lërë, edhe ju prapë vazhdoni. Vazhdoni në ndyrësirë lëkën të buaj.